Karakaç, erdha prapë unë. Shiko, te shtylla jote, të çoj selam, edhe pse denoncove s'e ke bërë ti. Tani meqë ti kishe hyrë në ca ndrralla bukuroshe, unë po të them që ato që nxorre ti sot, urdhro ku e ke listën e pronave nuk, të bashkisë Kolonjë, ish komunës Kolonjë, urdhro ku e ke. Shikoje çik datën tu, 3 protokolli, datë 7 i pari 12 Karakaç. Nuk kam qenë punë atëherë unë, por prap vazhdu regjistrimet, urdhro Karakaç. Dhe tani për gjithë ata që thonë nuk ka pronë, po, urdhro Karakaçi, urdhro, urdhro Karakaçi, urdhro Karakaçi, urdhro Karakaçi, ja ku ishte titulli pronësisë, deri në fund, po gjo, që të kesh ti mundësinë me vizitu, shiko që do të bëj shoku jot, si ta jap këtë aty. E shikon këtë aty? Ja, ta ngul tu në drutun, ta ngul shoku jot në drut, opa, si do të thoshte? Po nuk ngulet gozhda kështu, more Karakaç, karafil, karafil, kape që kap. Ja ku i ke? Karakaç, ue Karakaç. Kur ne regjistronim pronat e hallexhinjve, ti regjistron pronat palas. Ne nuk as ndërtojmë ura që s'i gjen aty, as tunele Karakaç. Edhe dritat nuk e shesim telin e bakrit me alumin, alumin për bakër. Shikoji çik ato vaporët që s'punojnë, o Karakaç, se je ministër tani. Unë e di që je me letra, po thuj shefave tu që kanë bërë letrat dhe atyre të tjerë. Mos u muno shumë, se ja ku i ke pronat nuk po po t'i le këtu që t'i shikosh ti të vish, t'ja japësh atyre patronazhistëve tu. Se nuk ka urista, ka patronazhista, ata patronazhistat ja ku i kanë këtu, ta lexojnë dhe ligjin e ri, se e për shkollë nate ata, 20-20, mos t'ja heqin pronën njerëzve, o, o të bekuar, Se ja ku i kanë pronat të shkretat ere. I kanë këtu edhe një llaf dhe portaleve. Ju du kaq shumë për kaq shumë. Na pyesni edhe ne fshatarëve të shkreta se ju japim xhevap. Por kurrë s'e kam mbyll telefonin, kam 23 vite me këtë numër telefoni. Dhe ju them, ish Karakaçllik ajo që ka dale, o është miq, ish Karakaçllik. Po kape shtyllën, ja, si thoni ju nuk është prej druri. U ngulën pronat tu, op, ti gëzosh e Karakaç, tu i ke, ajde meri. Karakaçio! Meqë foton ma kishin nxjerrë bukur, me sallator, atje te pronat, edhe unë, ta kam gjetë një atë keqe. I kam bërë dhe çik kolorit, dhe t'i hani gëzuar, se vajti 5.000 lekë kila domates. Ja kaloj frutave, ja kaloj ananasit, ue, Karakaç. Ja po t'i le vllai këtu, kur të vi të ndrrosh shtyllën, rrezik jete. Marrësh letrat t'i japësh pronat njerëzve, merri selam dhe këto domatet i kesh.